Genta. Mirëmëngjes për ty Gonxhe dhe për gjithë shikuesit e orës 7. Një hulumtim i rëndësishëm mbi luftën në Kosovë, kjo si për shkak të një ngjarje e cila ka lënë histori në jetën tonë, e po ashtu edhe një ngjarje e cila ka ndikuar në identitetin tonë këmbëtar. E gjithë kjo është orientuar ka të rinjët, sepse në këtë mënyrë do të mund të informohemi se sa ata janë të informuar për luftën në Kosovë, pra për historinë e vendit të tyre, për diskutuar më shumë për kësaj çështje dhe asaj që na pret sot. Pranë meje kam zonjën Bjeshk Guri. Bjeshka, mirëmëngjes dhe faleminderit shumë për kohën tënde. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Çka na pret sot dhe çka ka të bëj i gjithë hulumtimin në cilin do të ndjekim sot? Fillimisht, sot është ngjarja e publikimit të raportit. Raporti quhet Qëndrimin i të rive dhe të rejave për luftën edhe për krimet e luftës në Kosovë. Gjetjet kanë qenë ashtu si që i kemi prit, trita dhe trejat kanë tregu paknaqësi ndaj nivellit të informatave që i marrin, sidomos prej shkollave, pasi që nuk miren informata të mirëfillta prej shkollave. Burimi kryesor, si pas të i hulumtimi del që për shumë trija dhe trejat Kosovës janë familjet edhe prinderit, gjë që të regon që nuk i marrin informatat si duhet, edhe pasi që edhe si shtet nuk kemi një narrativ të konsoliduar që i kish informu trita dhe trejat për këtë qështje. Sa është kapaciteti të rinjëve të cilët po pritni të vinë sonte? Sot i presim mbi 53, po gjithashtu edhe e kemi publiku, e kemi printu raportin i cili do t'ju jepet institucionave dhe shkollave, po të njëjtën kohë edhe do t'jetë online për krejt ata që dojnë me shletu raportin për më shumë informata. Pasi që ne me këtë raport kemi dashur me e pru fokusin se lufta indikon edhe ata persona që nuk e kam përjetu direkt. Si pas raportit ka dalë një segment që quhet second hand memory ose kujtesa e dorës së dytë, që edhe nëse personat nuk e kam përjetu luftën, qëndrimet ju krijohen prej narrativave publike, rajonale, që ka ta shohin në për media, pasi që ka edhe rekomandime që mediat gjithashtu me mbulu si që ka ndodhë gjatë luftës, ma shumë që tritë dhe trijat me qenë të ekspozum ndaj informata të shtjelluara mirë që ata të mirë informohen, pasi që ka këgja shumë dezinformata edhe informata një ansore që nuk i lejojnë trita dhe trejat me pa kompleksitetin e luftës, pasi që qëshedim lufta na tentojme pa luftën në vakum, veç ka ndodhë, shembull nuk, gjithashtu nuk ka ndonjë narrativ ose nuk ka një huri që e shtjelojnë shambull vitet e 90-ta që ka ndodhë krejt rezistencën paqësore, po edhe protestat e studentave, edhe krejt ajo rezistencë që o bë gjatë asoj kohë, po të njëjtën kohë edhe pas lufta se qysh në ka ndiku, edhe qysh krejt narrativa që është kriju, narrativa dominante që është kriju rrëth këtyre qështjeve të jetë me rëndësi për neve që është ndikon të trita dhe trijat. Menoj që është koha me e hapë këtë diskutim, që trita dhe trijat me uni pjesë e kësoj shëqërije dhe me uni agent të ndryshimet. Sa pret të ndryshojë mundësia e të rinjëve pas këti ligjërimi? Ky ligjërim këmë eftu aktar të ndryshëm që me
që me u koncentru ma shumë në, në punën që e bojnë dhe me ardhme ndryshime substanciale se qysh ata i qasën edhe luftës edhe ligjerimit mbi luftën, sidomos shkollat me kriju kurikula që e trajtojnë kompleksitetin e luftës, edhe shumë akter tjerë që me rëndësi që duhet me ndryshu qasën ndaj kësaj qashtje. Vjeshkon falenderoj shumë për gjitha informacionet që i dhe për gjithë ata të rinjë të cilët kanë mundësi me ndjekë sot këtë ligjërim. Falenderit shumë dhe juve. Juftoj në eventin e sotëm prej orës 2 në Sirius. Falenderit. Atër...